nga kjo fotografi ka mbet, nga është ruajtur, si e ke ruajtur këtë fotografi? Se sa i mirë në konë. Mashallah. Uni mashallah. Kjo foto është, jam dikun në kratë nanës, teme, është edhe baba me motrën, ajo ka pas një binjake që i ka vdek, e dy prindve të mi u kanë vdek 7.000 rrash deri të unë. Dhe masi kanë lindë, janë rritë dhe 6 vjeç kanë vdek. Arsyet ku ta dione, di që nana pastaj ka besu në zdo gjë të qka. Merëm për shembul i kanë thonë, shko silu rrëth monastirit dhe qanit 3 herë gujas, zdi në zdo java, në zdo muj, se të rënojnë fëmija. Edhe qështu ka po, për mi jetu fëmija. Po, dhe me thonë, ashtu ka qenë gjendja, sepse 7 fëmi resht, resht dhe i tash, teti ju jeni. Unë edhe vlaj, edhe tash mua më nga gjënë tash e jazë, se ka qenë, shife, babës, një vlaj e kanë mytë në shërbim ushtarak, e kanë prudë vdekur, që shë kanë pa zënatët. Edhe një tjetër ka qenë një si tajror dhe kur janë shumë me parashut, ja kanë bloku dikun parashuten, aju ka qenë një shkat ka dit me nëzirë parashutin në rezervë dhe ka shpetua. Sadiku, ozaj tjetër. Një ka qenë robi zonën, pasaj ka përvëndu në Gjermani. E kështu me radhë, babën e kanë marrë vogël, kur kanë një partizan për shpija, që ka qenë një luftarë për shpija, e kanë marrë vogël, mirë për fati ka qëllu një komandant i një brigadet Shqipërisë, edhe aji ka qenë i fshatit dajve të babës temë, se baba është një pitë tropoj si dushaj. Edhe i thëtë, ka je mërmeca i tregojtë, thëtë, ku i ke dajtë, thëtë, në dushaj. Po mu gjam ke, kënde ke dajtë, thëtë, kë shpina Haji Ibrahimit e kështë dushe. Thëtë, po mu gjam ke, thëtë, zditë, më pëdajmë ke. E mba në afer vetit, thëtë, më patë në dhonë një push gjatë, baba ka qenë një shkurët me trëpë, edhe një push gjatë, e përshke ke zvarë, shumë ngrejtë, ta e ma isha një krasë, së kësha qysh, edhe i ri. Edhe më dha një vogli, ka dha një sharë gjerman, kësi që në këna to me fishek të rëvolis. Edhe më dha në te, tha në kanë që, në Mitrovic ka fillu mobilizimi për Tivarë. Për Tivarë, oh. E deri në Prizren, më dha, kër jemi orë këtu, jemi afru, dhe më dha, doja, a din me shku në shpitash, po dhe t'ikë. Edhe baba ka në shpika shpëtua. Dhe më dha, 7.000 njerëz i kanë mobilizu për Tivarë, dhe pastaj kanë masakru e dini si kërës. Më thonë, histori pas historie, pastaj 7.000 vdekur dhe në fund... Pastaj fëmijët e vdekur dhe në fund ja lejon e agjës me më përdor mu, në atë kuptim. Si fëmi? Si fëmi, me më mësu e himnin e flamurit, me më angazhu me shpërda literatur, ndalu me këta dihune, ato veprimtarit e tyre antikomuniste, edhe në moment edhe unë rritë me qatë frim, shkojnë shkollë o shtarake, elë shëjnë të nëndajten kër filloj Slovenia ato, dhe vi në studime në fakultet në Prishtinë, e dini ato levizje studentore, me njerë, si kryetarë një unë të angazhëm levizje studentore, edhe del fjalla si e mvranë, ka qenë një protest dikun të juridiku, hashem tha që po bënd të lejidhe në një socialiste levizje studentore. Dhe na, disa që ishim ishë ushtarak, Enver Alija, dëshok tjirë, pas taj udhesit e unionit që në anëqërimi, Fatmir Berami, disa shok, aty branda ishim Fisnik Cuka, ashim të haqe e tjirë, na ishim jashtë me i siguru, pak si oficer me i siguru ata, dhe di që u bo një ndjekje madhe, aty ndërhyre i policis, edhe unë ka përcujmë vjeto, rëthojet, atë rëkon në rëthu me pjesa e rektoratit, edhe u... Ato fërmerë, këtë kërës bëjë fërmerë, kam oprej atë eshit, leves kanë qëna karrera, nuk e di, original, edhe u kapë në ato kanxelat. Edhe nuk e lëshojshin? Me taj vjerën, këta vishin specialsat, unë me taj vjerën, shok të mundu një hermonal, po që shmonal të ashti, edhe me taj njëzit dy kurse që i kom dhonë në zërvejtë. Kur ma nuk vesh fërmerë ka? Kur që më vesh fërmerë ka, se kovinë.